Nisi në 20 shkurt të 2022-shit, një hetim mbi tregun e shitjes me shumit të karburanteve nga ana autoritetit pas ankesave të shumta të qytetarve, por edhe politikanëve se çmimet ishin rritur në mënyrë abuzive dhe ndoshta ishte vendosur një situatë monopol dhe kompanitë kryesore kishin negociuar mes tyre çmimet. 10 muaj më pas, hetimi ka përfunduar dhe zoti Denar Biba është në studion ton për të na sqaruar më tepër mbi rezultatet e këtij hetimi. Dhe nëse ka pasur apo jo një manipulim çmimesh nga ana e grosistëve. Përshëndetje zoti Biba. Mirëse. Faleminderit për ftesën. Është gjithmonë një rast i mirë për të ndarë edhe punën e autoritetit, por edhe që qytetarët njëkohësisht të vedisohen edhe për tregjet në Shqipëri, por edhe për misionin ton, i cili mirë ose keq më rezulton deri diku i keq kuptuar në Shqipëri. Gjetjet e hetimit cilat janë? Në fakt, ne nuk pritëm, unë dëgjova mënyrën se si e nisët ju, ne nuk pritëm që politikanët të shqetësoheshin dhe pastaj të nisnim një hetim. Monitorimi kishte nisur që në tetor dhe në shkurt nisëm hetimin, ndërkohë shqetësimi ynë reflektonte shqetësimin e qytetarëve dhe shqetësimin e tregut, sepse kishte pas një rritje të pazakont të çmimeve, që reflektoi dhe çmimet ndërkombëtare, për të thënë të drejtën. Problemi është se mirë ose keq, vetëm 2 javë pasi ne nisëm hetimin ton para prak, pra ata që nuk e njohin procedurën se si funksionon autoriteti i konkurrencës, ne nisim fillimisht një hetim para prak për të parë nëse ka indicie, premisa për shkelje të ligjit, në mënyrë që të mos e zahurojmë fuqi dhe burimet tona njerëzore më kot, dhe pastaj kalojmë në një hetim të celluar, gjë që nuk ndodhi në këtë rast, sepse vetëm 2 javë pas nisjes së hetimit ton para prak, u vendos bordi i njohur i transparencës, i cili duke përcaktuar çmimet në të paktën në tavan, e ngriu mundësinë dhe ju mundësoi bizneseve të unifikonin çmimet, duke na pamundësuar ne të vijonim me hetimin. Nuk ishte hapësirë për autoritetin që të bënte një hetim nëse puna e bordit ishte realisht si duhet të ishte? Institucionet si autoriteti i konkurencës janë kuazi gjukata, këshu cilësohen edhe nga doktrina ndërkombëtare, nuk është një shpikje shqiptare, është një institucion që ne kemi replikuar nga përvoja më mirë botrorë, ajo amerikane dhe e vëndeve të bëjes. Në mënyrën se si ne funksionojmë, si një gjukat, me një mikro prokurori aty brënda nesh, që ne e quajmë sekretariat në respekt të ligjit, është ne duhet të identifikojmë prova reale në mënyrë që të kemi mundësinë të shprehemi se ka një shkelje të ligjit dhe më pas të pasohet me sanksionet, të cilat janë gjoba nga ndonjëherë të konsiderueshme. Këtë vit, ras pas rasti, në 2022. Po, këtë vit, ky vit ka qenë që të mos kaloj nga njëra pikë në tjetrën, po do doja të ktheheshim edhe tek gjobat tona. Në pamundësi për të gjetur prova evidenca të forta, unë jam jurist, ne operojmë me indicje, por indicjet nuk kanë forcën e provës. Mund të gjobisësh të ndëshkosh një biznes apo dy biznese, qoftë edhe me një provë të vetme, por nuk mund ta bësh të me një indicje të vetme. Do të ishte mungesë profesionalizmi, do të ishte pa drejtësi, dhe ai vendimi ynë shumë shpejt do të rrëzohej nga gjykata, sepse do të ankimoj. Në këtë pikë, ne preferojmë prandaj edhe zgjasin hetimet e autoriteteve të konkurrencës, në botë zgjasin 6, 7, 8, 15 vite nga ndonjëherë, sepse tentojmë të mbledhim një numër sa më të madh provash dytësore, indicjesh. Fakti është emër pak i fortë në këtë pikë. Fakti është niveli më i lartë. Kështu që duke mbledhur sa më shumë indicje, ne nuk shkojmë për tej çdo dyshimi të arsyeshëm, por japim, i ofrojmë gjykatave, nëse do të testohemi, hipotezën më të arsyeshme të mundshme. Është pak e komplikuar për ta shpjeguar, por shpresoj që në studio të tilla me një audiencë pak më ndryshe, audienca juaj është një audiencë dhe unë prandaj e zgjodha me kënaqësi televizionin Scan, edhe për shkak të audiencës pak specifike që ka. Në këtë pikë, duke mos zgjatur dhe duke u bllokuar nga bordi, mirë ose keq, nuk pa i hyrë në histori se nuk mund të marrë në analizë bordi. Për këtë arsye është vendosur hetimi në 21 janar 2021 dhe shkurt 2022, apo jo?
për të pasur më të qartë aprovat. Nuk arritëm, mirë do t'ishte që ne të kishim mundësi të shprehshim më qartë, të kishim një kohë zgjatje më të madhe. Vendosja, ngrirja e situatës nga bordi transparencës, thjesht na pamundsoi hetimin e mëtejshëm. Si do qoftë hetimi, çfarë rezultati nxori? Për aq sa mundëm të hetonim, konkluduam dhe në fund fundit një gjë e mirë ishte, sepse bëm një lloj për të reflektuar edhe titullin e martesën e televizionit tuaj, bëm një lloj skanimi të një tregu të cilin nuk e kishim skanuar më herët, ose kishim qenë diku në periferi të tij. Tregu rezulton me një përqendrim tepër të lartë, vërtet ka një numër të madh firmash, biznesesh, ndërmarrjesh që operojnë, por vetëm 5 ose 6 prej tyre kanë gati 80% të tregut, në këtë prandaj edhe konsiderohet një treg me një përqendrim të lartë. Nuk ka problematika nga aspekti ligjor për të hyrë në treg, po për specifikën që ka problematika, ka pengesa të karakterit financiar për të hyrë në këtë treg. Prandaj hyrja ka pamundur të rinë për një operator i ri që ka interes të hyrë në tregun e karburanteve, e ka relativisht të vështirë sepse dhe aspekti strukturor, logjistika që kërkon me patjetër ky lloj tregu, kërkon burime të larta financiare, gjë që nuk disponohen nga gjithë kush. Janë pozicionuar fuqishëm? Janë pozicionuar fuqishëm dhe janë rritur në vite, naturale kjo në biznes, është naturale, por situata është si kundër është, pra, e theksoj është një treg me përqendrim tepër të lartë. Gjatë periudës... Që prapë nuk e shkel konkurencën? O, jo, nuk e shkel konkurencën. Edhe këtu duhet bëjmë edhe sqarim. Konkurencë në kuptimin e biznesit dhe shkelje e ligjit për mbrojtjen e konkurencës janë dy gjëra të ndryshme. Ne jemi institucioni që gardian i ligjit për mbrojtjen e konkurencës, por në përditshmërinë e tyre, bizneset mund të jenë konkurencial ose jo, tregjet mund të kenë konkurueshmëri ose jo, janë të gjitha gjëra të dallueshme këto, nuk nënkuptojnë të njëjtën gjë. Ne jemi gardian të ligjit dhe ne tentojmë, hetojmë, jemi skrupuloz në skanimin e tregjeve për të pamundësuar me sa mundemi ne që bizneset të bëjnë marrëveshje të fshehta për të fiksuar çmimet apo për të ndarë tregjet, apo për të mos lejuar abuzimin me pozitën dominuese. U evidentua që asnjë prej kompanive nuk ka pozitë dominuese në kuptim të parametrave që ka doktrina ndërkombëtare dhe të gjithë guideline-et e OCDE-s. Në kuptim të këtyre kritereve, të cilat nuk janë vendosur nga ne, por që ne i respektojmë, nuk na rezultoi në një kompani me pozitë dominuese, por një grup kompanish, pra tregu është, mund të themi, është qartësisht oligopol, jo monopol, është oligopol, askush nuk ka monopolin në treg, por 4-5 kompani kanë sikur të shndetur mbi 80% të tregut. Është konkurenca e shëndetshme, zoti Biba, tek këto kompani? Kjo do të kërkonte analiza të tjera të karakterit ekonomik dhe jo analizën e ftohtë që bëjmë ne për të evidentuar ose jo marrëveshje. Prandaj thash, shpesh njerëzit na identifikojnë si kur jemi një institut ekonomik ose një agjensi që meremi me konkurencën nga kuptimi i pastër ekonomik i termit. Unë nuk mund dhe nuk duhet të shprehem nëse ka apo jo konkurencë, natyrisht në 4-5 firma është relativisht më e vështirë. Kjo nuk do të thotë jo, sepse ka tregje cilat kanë vetëm 2 ose 3, janë monopole tregje ku oligopoli krijohet natyralisht. Marim tregjet e industrisë celulare, për shumë telefonisë celulare. Ne kishim 3, dhe tashmë jemi në 2. Anglia kishte 4, Anglia me 60 e... Sa milion banor, kishte 4 dhe shkoj në 3. Madje pati një tentativ nga autoriteti, nga homologu ynë atje për ta ndaluar atë përqendrim që ndodhi dhe gjykata tha jo, nuk mund ta ndaloni, se është e drejta për të bërë biznes. Edhe në këtë rastin ton, fakti që janë 4, 5 apo 6 kompani që kanë 80% të tregut,
nuk duhet përkthehet në asnjë lloj rrethane që nuk ka konkurrencë ndërmjet tyre. Atë që un mund të them me kompetencë është që për periudhën e shkurtër kur ne hetuam, ne nuk arritëm dot të gjenim fakte që provonin se mes tyre ka marrëveshje të paligjshme. Megjithatë, në opinionin publik ishte fiksuar si ide që kompanitë e mëdha të tregtimit naftës me shumicë e kishin përcaktuar që më herët çmimin. Si do qoftë, a është kjo arsye pse ju thoni që jemi keq kuptuar si institucion? Perceptimi është i rëndësishëm edhe veçanërisht në botën e lirë në cilën ne funksionojmë, që ka një numër të lartë burimesh informacioni nga ndonjëherë edhe të pasaktë, nga ndonjëherë të keq përdorura. Njerëzit tentojnë të ndikojnë dhe krijojnë perceptimet e tyre. Ata kanë perceptimet e tyre për shumë çka, madje edhe për median vetë. Rjetet sociale sot gjallojnë me ekspertë të paqen, ku gjithkush shitet edhe për atë që nuk është. Më vjen ndërmend një shprehje e Umberto Eco sot, që thot rjetet sociale ju mundësuan çdo idioti të shitet, të flasi sikur ka fitues një lloj si të jetë një fituesi i çmimit Nobel, por pa dashur të ofendoj askënd, ne kemi vujtur disi nga ky keq perceptim si institucion. Në muajt e para të vitit të kaluar, madje morëm edhe kritika të padrejta, të pamerituara, por statistikisht, prajsa statistikat mund të flasin, dhe ne përmes tyre mund të flasim, ky ka qenë nga vitet më të suksesshëm në historinë e autoritetit konkurrencës, që kur është krijuar në vitin 2004, kemi numrin më të lartë të vendimeve të dhëna ndonjëherë, 99. Të vendime për penalizim ndaj kompanive apo të vendime, pra që tregon që ne kemi punuar. Numri më i lartë i vendimeve autoriteti merr historikisht në vite 75, 80, 85, 93. Këtë vit kemi marrë 99, numrin më të lartë ndonjëherë. Kemi numrin më të lartë të gjobave të vendosur si numër gjobash. Dhe kemi numrin në vlerë, numrin më të lartë të gjobave në vlerë në 5 vitet e fundit. Mund ta përkthejmë në efektin e kundër këtë objektiv. Më lejoni ta them edhe këtë, sepse është kënaqësi personale, ndryshe nga konsiderata të gjithë kujt, unë i respektoj për ai sa i meritojnë. Kemi një nga ana e Digi Competition dhe Komisionit Evropian në raport progresin e BE-s për vitin 2022 për Shqipërinë, autoriteti konkurrencës si rall ndonjë institucion tjetër shqiptar është konsideruar me veprimtari pozitive. Unë ndava dhe në rjetet sociale këtë me kënaqësi shumë të madhe. Ishte gëzim për vlerësimin që na dha një nga strukturat më kompetente në fushën e konkurrencës në botë. Ndërkohë, zoti Biba, mund ta përkthejmë edhe në anën tjetër, pra rritja e numrit gjobave, mund përkthehet edhe në rritjen e aktivitetit të jashtëligjshëm, pra pikat që autoriteti nuk i lejon. Nuk e kuptova eksaktësisht pyetjen. Rritja e numrit gjobave mund përkthehet në anën tjetër edhe me një rritje të aktivitetit i cili nuk lejohet ligjërisht nga ana e kompanisë. Nëse bëjmë një analogji deri diku të arsyeshme me kriminalitetin, sepse dhe ajo paligjshmëri është nëse bizneset bëjnë marrëveshje të paligjshme për të fiksuar çmimet apo për të ndarë tregjet apo për të ndarë burimet apo për të stopuar invencionin shpiket e reja në teknologjike, të gjitha janë pasoja që në fundore i vuan konsumatori, pa tjetër që është paligjshmëri, ndoshta ajo ka qenë aty gjithmonë dhe ne tashi jemi duke rritur fashën mundësit tona të zbulimit dhe të ndëshkimit, mund të shikojmë dhe nga kjo perspektivë. Sigurisht. Zoti Biba, gjatë protestave në fillim viti, emri juaj ishte në pankarta. Besoj, jeni prekur dhe nga... Po, sepse, okej, mund kishte edhe humor aty, që ndoshta nuk di ta shpjegoj me sinqeritet, po kujtoj një pankartë, denar është rritur çmimi kruasanit. Nuk, seriozisht, nuk di ta shpjegoj nga në një shoqëri civile, nuk është dhe civile, dhe gjithë farë lojë njerëzish depurtojnë në këto lojë demonstrimesh publike. Si është lidhja midis denarit, mjelit, kruasanit, çmimit energjisë, qa punë bënë autoriteti konkurencës dhe ndikon këtë çmimet, është ky perceptimi kje që me ndonë? Më kujtove një nga ngjarjet në
ditët e mia të para në institucion, ne institucioni, ndërkohë kishte kryer një tim, pjesë e cilit unë nuk kam qenë, por isha pjesë e pothuajse vendimarrjes, kur ne morëm në analizë veprimtarinë e importuesve të miellit dhe prodhuesve të importuesve të grurit dhe prodhuesve të miellit. Cilët u gjobitën? Në atë periudhë nuk u gjobitën, pikrisht sepse ne par vjet nuk arritëm dot të identifikonim ose të kishim aq shumë indicie sa do të na krijonin ne bindjen më të mirë të mundshme. E them edhe një herë, në pamundësi për të gjetur prova të forta të marrëveshjeve të tyre, të bashkëpunimit të paligjshëm, e vetmja mënyrë për të shkuar është përmes analizave dhe indicieve që gjejmë. Por që të jemi bindës dhe që vendimet tona të qëndrojnë gjykatave, ne duhet kemi një numër sa më të lartë indicjesh. Dhe ai hetim vetëm brenda një viti nuk i krijoi shumicës së anëtarëve të komisionit të konkurrencës bindjen se ndodheshim përpara një shkelje të ligjit. Ne i dham vetes edhe një vit tjetër mundësi. Hetimi vijoi pra nga një vit në 2 vjet dhe vetëm përpara pak ditësh në 10 orë, përpara një muaji të themi, ne konkluduam se po në tregun e importuesve të grurit të miellit dhe prodhuesve të miellit për bukën 500-çe, jo për të gjitha produktet e tjera, ne evidentuam mundësinë më të lartë të mundshme në bindjen tonë të plot, se aty kishte një marrëveshje të paligjshme nga ana e këtyre operatorëve tregtar për të fiksuar çmimet. Dhe i gjobitët me një shumë konsiderueshme. Dhe i gjobitëm. Dhe i gjobitëm. Gjobat, zoti Biba, janë në disa raste më të ulta krahasuar me dëmin që mund të shkaktojnë kompanitë dhe e kanë ato në një farë mënyrë krijojnë ideja se kanë të përballueshme edhe gjobën dhe pranojnë tepër të marrin një gjobë dhe të vjojnë me atë procedurë akoma, me atë praktikë. Kjo e fundit fare nuk ekziston sepse dhënia e një gjobe nuk nënkupton faktin që ato marrin një imunitet të përjetshëm. Në mënyrë të vazhdueshme një lloj si një kriminal, nëse bën një vepër penale, bën del nga burgu, ndëshkohet, del nga burgu dhe bën një tjetër, ai nuk mund të thotë un jam dënuar një herë dhe s'mund të më ktheni sërish në burg, sepse patjetër organet ligjzbatuese do ta procedojnë atë sërish. Dhe ne kompanitë mund ta paguajnë. Jemi tërkon përfituronit dot një gjobë që ato nuk kanë mundësi ta paguajnë. As legjislatori nuk ka parashikuar mundësinë. Ato janë mjaftueshëm të larta, por nuk është qëllim në vetvete as i legjislatorit, as yni si operator, gardian i ligjit për mbrojtjen e konkurrencës, që të vendosim gjoba të atij karakteri që të ndjerim bizneset në faliment. Ato janë biznese të cilat kryejnë një punë, i shërbejnë shoqërisë, natyrisht biznesmenët përkatës fitojnë, patjetër sepse jemi në kapitalizëm, ne zgjodëm të jemi në kapitalizëm. Por ato punsojnë njerëz, paguajnë tatime, taksa e tatime përmes cilave bën rrugë, shkolla, kopshte e kështu me radhë, dhe sa herë që ata do të shkelin ligjin, ne do të jemi aty dhe nëse do të mund ta faktojmë, ata do të penalizohen. Zoti Biba, ju keni gjobitur në një shikim të thjeshtë të vendimeve të autoritetit konkurrencës, tregtarët të miellit në fushën e telekomunikacionit, në fushën e prodhimit energjisë elektrike, mund të na jepni një shifër sa kanë qenë gjobat në total apo gjoba më e lartë që keni vendosur një subjekti? Kush kanë qenë shkeltit më të mëdhenj? Jo, mos më lejoni, ju lutem. Edhe ju vetë nuk duhet më lejoni që unë të përmend emra biznesesh, sepse nuk kemi se të bëjmë atë reklamën pozitive apo negative, por shifra ka qenë pothuajse 1 miliard lek. Për një biznes, gati 1 milion dolar. 1 milion dolar. Gati 1 milion dolar. Në tregun e? Tregun në të tregjet që operojnë në vend. Cilat janë shkeljet më të shpeshta që keni konstatuar? Ne kapacitetin ton në respekt të ligjit e kemi vetëm në tre fusha. Identifikimi i marrëveshjeve të paligjshme, abuzimi me pozitën dominuese dhe përqendrimet që është një diçka tjetër që ndoshta konsumatorit të zakonshëm nuk i intereson, por me patjetër duhet të interesoj se nga ndonjëherë kur bëhen përqendrimet, kur bizneset përqendrohen, krijohen mega biznese të cilët pastaj shndrohen në abuzues përmes krijimit të një pozite dominuese në tregun përkatës. Pra, e kemi një sy tonin aty, pra sa na ka mundësuar legjislacioni.
Dy pikat e para që janë pamundësimi që ne përmes punës tonë tentojmë t'ju bëjmë arritjes së marrëveshjeve të ndaluara, është edhe puna kryesore në përditshmërin tonë përmes hetimeve, që ne duke bërë analiza, monitorime të vazhdueshme të tregjeve, ne bëjmë kemi pothuajse tregjet kryesore kemi të gjitha nën monitorim të vazhdueshëm. Pa çka se kjo reklamohet ose nuk reklamohet. Disa prej këtyre na janë lënë detyrë nga kuvendi, disa të tjera janë në mënyrë organike punë e jona e përditshme dhe duke monitoruar çmimet, ne jemi të vëmendshëm për rritje abuzive të çmimeve, për një rritje të beft të çmimit, sepse mirë ose keq, le të themi ta konsiderojmë mirë në fakt, nga analiza e shkurtër vlerësoj ta theksoj këtë në kohë që ne i bëm tregu të karburanteve, nuk u vërejt me gjithë rritjen e çmimeve, nuk u vërejt në i marzh i jash zakonshëm, pra i pa zakon të fitimi, krahasuar me vlerat... Edhe fitimi u vendos si tavan nga autoritet, nga bordin. Që dhe marzh i fitimit u vendos nga bordi, ishte një nga arsyet se po ne ndërprem me hetimin, sepse nuk kishte më kuptim se nuk do arrinim do të gjenim dot. Mund kishte edhe mbi vendosje. Do të konsumonim energjitë tona tepërta, të cilat mund t'i zhvendosim në tregje të tjera. Nëse më lejoni të citoj një paragraf nga vendimi për mbylljen e hetimit për tregun e hidrokarbureve. Çmimet e rekomanduara mund ndihmojnë koordinimin e çmimeve midis konkurrentëve si pasojë të transparencës dhe mund të çorientojnë konsumatorët rreth nivelit të arsyeshëm të çmimit. Çmimet e fiksuara janë instrument regulator, por që kanë efekt për konkurrencën dhe reduktojnë përfitimet e konsumatorëve që janë rezultati i konkurrencës së tregut. Gjithashtu, çmimet maksimale të fiksuara mund të mbrojnë konsumatorin nga çmimet e larta në treg, por krijojnë një mungesë të konkurrencës efektive. Kjo do të thotë që bordi nuk ndikoi dash pozitivisht? Jo, nuk mund ta përkthejmë. Nuk ishte posaçërisht, ai është një paragraf ku ne shprehemi pothuajse në parim. Dhe në parim afërmendsh, nuk ka nevojë të jesh ndonjë jurist apo ekonomist me njohje në lëmin e konkurrencës për të thënë që bordet të këtij karakteri, të cilat fiksojnë çmimet, natyrisht që e lëndojnë, e cënojnë konkurencën. A sjell kjo pasoja, qoftë edhe afatshkurtra pozitive për konsumatorin, kjo mbetet për t'u parë. Bordet nuk janë një fenomen shqiptar. Ndërkohë që ne flasim, ndërkohë që ne flasim, ka borde edhe në Greqi, edhe në Itali, edhe në Hungari, edhe në Maqedoni, edhe në Malë të Zi, edhe në vendet tjera, cilat spoj i rendis të gjitha, ka pasur borde edhe më hershëm, hershëm fare, 100 vite më përpara, ka pasur borde edhe në vitet 60-70, ma dje edhe në shtetet ku ka lindur kapitalizmi, ose ku kapitalizmi është në mjedisin e ti më natural si shtetet bashkuara. Problemi, zotë Biba, është e koa. Bordi në vendin tonë po zgjatë jashtëzakonisht shumë, po bëhet viti thuajse në mars. Kjo që më shumë se 3 muaj sipas ekspertëve e humb efektivitetin dhe ndikon negativisht në treg. Unë nuk jam ekspert i bordeve dhe do të isha abuziv nëse do të bëja analiza të këtij karakteri. Realisht nuk do të isha korrekt as me veten, as me ju, as me telespektatorin. Di të them nga leximet individuale që ka pasur borde që kanë zgjatur realisht me vite. Në Shtetet Bashkuara, bordi për aeronautikën në vitet 70 ka qenë për ndoshta 40 vite. Heqja e tij u pasua me ulje të çmimeve dhe me lindjen e një lloji të ri aviacioni, po them kështu, ndoshta jam në etiketimin e gabuar, po kjo shprehje më erdhi më para që ne njohim si fluturimet low cost, por jo të nesërmen, as të pas nesërmen, në krye të pothuajse një dekade. Pra, pas një dekade të çfryrjes së atij tensioni që krijonte ndoshta bordi, tregjet reaguan pozitivisht, por nëse njerëzit presin që efektshmëria ose jo e disa ngjarjeve të tilla siç janë bordet
të ndodhin që të nesërmen e vendosjes apo të heqjes së tyre, atëherë do të jemi të gabuar në nxjerrjen e konkluzionit. Ju nuk jeni ekspert, por dhe në studion ton kishim... Unë jam ekspert i mbrojtjes së konkurrencës. Por ekspert për ekonominë, për çmimet, kishim dje në studio, zotin Sheref Edin Shehu, ish zëvëndës i financave, që dha një opinion për bordin dhe për punën tuaj pas përfundimit të hetimit. Nëse është mundur të ndjekim? Pra aktet normative janë antikushtetuese. Por ne nuk kemi gjykata, nuk kemi sistem të pavarur, sepse gjykata duhet i thotë ndalë. Edhe pa i thanë askush, po themi ne pa ankuar njeria, ose pa... E njëta gjë është bordi. Bordi është antikushtetues. Sepse ne në kushtetut kemi Shqipëria, është vend ku i bazuar, një sistem i bazuar në ekonominë e tregut. Po pranove ekonominë e tregut, kjo quhet ndërhyrje shtetërore në ekonomi. Ky është sistem kines. Sepse Kina pretendon që ka privatizim. Atje nuk ka privatizim. Atje ka emrime. Pra ka kapitalizëm shtetëror. Vetëm se mekanizmi i funksionimit të ndërmarrjeve është një lloj si privati. Pra llogarisin tatim fitimi, jo me atë sistemin që kishim ne dikur që i çonim tatimet gjithmonë në pra nga ana formale funksionojnë si biznese private. Praktikisht ato punojnë në pronat e shtetit, praktikisht janë me drejtora të emëruar nga shteti, e njëjta gjë është edhe me bordin e transparencës. Është antikushtetues. Besoj se zoti Biba e Katagrin të na thotë është antikushtetues apo jo, por sidoqoftë nuk keni ftuar denarin, ekspert i të drejtës kushtetuese shumë tepër se sa zoti Sheref Edin për këtë, për te çdo lloj modestie. Unë në jetën time të dytë si akademik jam pedagog i drejtës kushtetuese që nga viti 2003. Dhe ndër më të mirët në vetëm. Po, ndoshta një ndër më të mirët në vend. Me gjithë modestin. Dhe një përfundim. Por ju keni ftuar kryetarin e autoritetit konkurrencës. Nga ky kostum, unë nuk do t'ja lejoja vetes të shpresha në këtë lloj mënyre, në asnjë lloj rrethane. Por edhe si ekspert i drejtës kushtetuese, patjetër që bordet janë struktura kufizuese të drejtës për të bërë biznes. Sepse pa praninë e tyre, fare mirë një biznesmen mund të donte që ta vendoste çmimin e litrit të karburantit, edhe tre fishin e asaj që ka fiksuar bordi në pjesën e sipërme, sepse duhet ta themi që bordi ka fiksuar vetëm çmimin tavan. Tavan, poshtë mund të shkosh sa të duash dhe të jesh konkurues. Por, për sa kohë që këtë gjë nuk e ka thënë gjykata kushtetuese, të gjithë ne të tjerët do të ishim thjesht abuziv apo thjesht do të shtonim atë kakofonin në për studio apo gjetio. Që në këtë pikë nuk është asë vëndja. Por një këmë bështrim më të gjërë, zoti Biba, në base, sërish mund mos jetë në kompetencën tuaj për të thëmë, por në aspekt në konkurencës në një rang më të gjërë, në rajon. Shqipëria, jo vetëm në rajon, por edhe në Europë edhe më gjërë ka çmimin më të lartë të naftës dhe të benzinës. Ka një kuptim kjo në konkurencës? Në dijenin time, për qënë i sinqert, jo. Shqipëria nuk ka çmimin më të lartë, Greqia dhe Serbia shumë në rajon kanë çmimin më të lartë se sa Shqipëria. Jo, ne kemi më të lartë se Serbia. Unë vetëm dje e kam lexuar që Serbia e ka çmimin më të lartë se sa ne, Greqia gjithashtu, vetë fjalë për disa cent. Greqia po. Ne mund të diskutojmë nga një këndvështrim logjik. Firmat kosovare, makedonase, e marrin karburantet në Vlorë edhe në Durrës nga firma, pra në të njëjtin vend ku e marrin firmat shqiptare. Dhe këtu duhet shtojmë edhe koston e transportit, që ato kanë për të shkuar deri në destinacion në pikat e tyre fundore ku edhe shesin. Atëherë si ka mundësi, logjikisht nuk ka asnjë lloj mundësie që Kosova dhe Maqedonia të ketë çmime më të lira të karburantit nëse përjashtojmë taksat. Pra nëse përjashtojmë taksat, Shqipëria ka çmim më të lirë karburantis se sa Kosova dhe Maqedonia. Por, legislatori shqiptar ka vlerësuar që taksat të cilat nuk arin do të t'imbledhi për një zot e di për çfarë arsyesh, mund të
mendojmë për paftësit të administratës sonë për katëse. Atëhere, duke spikatur një produkt i cili ka konsumim të gjërë dhe ndoshta operatorët për katës, ndërmarjet që operojnë në këtë treg, janë lehtësisht evidentueshme, legislatori ka vlerësuar që ta mbledhi taksat për katëse pikrisht e karburantit, duke na dhënë ne një produkt, ne, mua, ju, unë jam konsumator gjithashtu, sigurisht, një produkt të shtrejnë. Të shtrejnë, por në mënyrë ose në një tjetër, ne ato taksa do t'i paguanim, po do të ndoshta, po t'i kishim të shpërndara, nuk do t'a ndjenim kështu të karburanti, por me patjetër do t'i paguanim. Është emocionale të qytetarët. Po, mund të jetë edhe ashtu. Është më mirë kur paguam pak nga pak në disa vende, se sa kur paguam shumë në një vend vetëm, sikurse është litri karburantit. Kjo ka qenë një zgjedhje e legislatorit shqiptar edhe është seriozisht... Në total në do paguani një sej autoritetit konkurencës. Nga pikpamja autoritetit konkurencës, vetëm nga pikpamja juaj, mendoni se bordet mund të mos funksionojnë më, ka ardhur kohë mos funksionojnë më për t'i lënë liri tregut? Unë ju thash që nërko që ne po japë, unë po japë këtë intervist, në Greqi dhe në Itali vazhdojnë dhe funksionojnë. Historia botërore ka treguar... Në Hungari u hoqëm për para një muaj ose diçka e tillë, për një herë pati rritje të çmimeve. Me një herë pati rritje të çmimeve. Dje ishte një lajm që hungarezët shkonin në Poloni. Ne tentojmë të mësojmë nga historia dhe historia supozohet, është një shprehje shumë e bukur, i atribohet Bismarckut, historia është një mësuese e mirë, popujt janë nxënësit më të këqij të saj. Ndoshta shëmbulli hungares nuk do të vlente për ne. Dhe sjellja në Shqipëri e operatorve mund të ishte ndryshe nga e operatorve hungares. Por fakt është që me njëherë pasi u hoq bordi i ashtu quajtur i transparencës hungares, çmimet në Hungari, çmimet e shportës dhe të karburanteve u rritën. Kjo është çështje fakte. Një pyetje sqaruese. Kur futet në punë autoriteti konkurencës? Kush duhet ta denoncojë rritjen e çmimeve? Pra, ju vendos qeveria në aksion, qytetarët, ankesat si? Në rastin e asaj çështjes së famshme të Kruasanit, në tregun e grurit dhe të miellit, autoriteti u nxit nga një ankim i një firme që funksiononte në atë tregun për katës. Edhe në lidhje me një nga kompanitë celulare që ne ndëshkuam së fundmi fare, në fund të dhjetorit, gjithashtu patëm një ankim nga një kompani e tregut. Në këtë pikun shfrytëzoi dhe rastin që t'i ftoj të gjithë operatorët t'i drejtohen autoritetit konkurencës me ankimet e tyre, nëse ata vlerësojnë se konkurenca e tyre është cënuar përmes operatorëve që abuzojnë. Nga ana tjetër, ne vijemi në lëvizje edhe me kërkesë të kuvendit, edhe nga ju media, nëse ju përmes publikimeve të ndryshme, përmes emisioneve të ndryshme, grini shqetësime, vëmendja jonë është aty dhe ne në mënyrë të menjëhershme kemi treguar që kemi qenë aktiv, por dhe reaktiv për të nisur për një herë monitorimet. Gjatë hetimeve, a ka tendenca për të korruptuar apo të kërcënuar antarët e autoritetit? Keni bënëre diçka të tillë? Jo, janë biznesmen të fuqishëm? Personalisht, po, është... Edhe unë shpesh duke pasur një përvoj në Komisionin Qendror të Zgjedhjeve, tentoj të bëj krahasime midis atyre problematikave dhe këtyre problematike, pa tjetër që janë biznesmen të fuqishëm, janë biznesmen që kanë edhe televizione, ju mund të dini më mirë se mua, janë biznesmen të cilët kanë fonde reklamash, të cilët pa tjetër mund të ndikojnë dhe të bëjnë edhe leximet dhe keqleximet të veprimtarive tona dhe pastaj të krijojnë edhe qytetarëve perceptim të gabuar për veprimtarin ton. Por në dy vitet e mia në autoritetin e konkurencës nuk ka pasur asgjë të drejtë për drejtë ose që unë ta kem perceptuar si të tillë. Pastaj emisionet caktuara në televizionet të cilat kanë keq interpretuar punën, siç e thash, apo kanë shpikur nga njerë në një gjë që nuk ekziston. Edhe ka pasur, por unë nuk dua të besoj se kjo ka qenë pjesë ndonjë komploti basë kësaj, kështu që le ta lëmë me kaq këtë gjë, duke uruar që të mos ketë në të ardhmen.
të shpresojmë, sepse edhe puna bëhet më mirë. Për 2023-in, keni një treg ose disa tregje specifiku do të përqendronin punën tuaj, apo do tjetë ecuria që do të përcaktojë edhe fokusin? Si që thash, ne kemi një plan tonin, strategjik, i cili ndikohet sa nga kërkesa të kuvendit Republikës, që është struktura të cilës ne i japim llogari. Ne jemi një institucion i pavarur, po i krijuar nga raportojmë për para kuvendit, për para komisionet e ekonomisë. Si një krah, unë shpesh e quaj, ne jemi krahu i zgjatur, i armatosur, i kuvendit në fushën në tregjet. Kështu që kemi disa tregje në monitorin dhe hetim, ndërkohë që flasim, tregu i Qimentos, tregu i Hekurit, kemi dashur të futemi pak në tregun e ndërtimit, pikrisht për disa specifika që ai po ka kohët e fundit. Nga ana tjetër, ky është një vit pak i veçantë edhe për autoritetin. Ne vetëm vjet, jo ne Shqipëria, jo autoriteti konkurencës, ka çelur negociatat, më në fund ne jemi një vend kandidat në kulmin e nisjes. Dhe autoriteti është monitorim të drejtë për drejtë. Autoriteti është një lider në kapitullin 8 politikat e konkurencës. Dhe ne jemi në marrëdhënie të drejtë për drejtë me Bruxelin. Takimin ton të parë e kemi në datat 6 dhe 9 mars. Le të shpresojmë që do dalim mirë, kështu që për momentin, këto ditë autoriteti kemi vetëm një muaj kohë. Natyrisht nuk e kemi lënë këtë muaj, por ky është muaj i fundit, kështu që jemi plotësisht pothuajse të fokusuar atje. Duhet keni parasysh që edhe burimet tona njerëzore nuk janë të pafundme. Ne jemi një institucion relativisht i vogël me pak ekspert. Punojmë në ato mjedise ku punojmë, me thënë drejtën vuajmë pak për logistik. Nuk kemi mundësi si homologët tanë që kanë software fantastik ku atje hedhin datat caktuara dhe ngrenë algoritme për të kuptuar apo më mirë. Të dhënat. Për të kuptuar dhe më mirë nëse ka mbivendosje çmimesh, nëse ka fiksime çmimesh e kështu me radhë. Ne nuk i kemi këto mundësi. Se nga ndonjëherë na japin dhe kërkojnë të sillemi si të ishim autoriteti italian apo gjermani konkurrencës, po ne nuk jemi autoriteti italian apo gjermani konkurrencës. Rruga drejt Bashkimit Evropian për të përmirësuar edhe qoftë infrastrukturën, qoftë softueret, qoftë edhe burimet njerëzore për autoritetin, sepse për të shkuar në BE duhet të jesh. Unë mendoj, po ky është mendimi im personal, natyrisht, edhe në mund të më cilësoni edhe në gjaketën time të kryetarit të autoritetit konkurrencës, se autoriteti i konkurrencës në Shqipëri ka qenë më shumë një institucion i shpikur për t'ju bërë qefin perëndimorëve. Një institucion i cili nuk ka ekzistuar në traditën tonë institucionale, nuk ka qenë më përpara. Po t'ju referojmë kolegëve tanë ndërkombëtar, ata janë themeluar që në vitet 50, pra më njëherë pas luftës së dytë botërore. Duke qenë se lufta e dytë botërore ndër të tjera, dhe këtu flet edhe konstitucionalisti, tregoi se oligopolet, bizneset e mëdhaja, nga ndonjëherë bën aq të mëdhaja, sa që vendosin edhe ca pupat si zoti Adolf Hitler apo si zoti Benito Mussolini. Për të bërë politikat e tyre. Për të bërë dhe ata shndrohen pastaj në disa mostra, të cilët ju mbivendosen edhe vetë bizneseve dhe fusin dhe ju marrin shpirtin edhe vetë atyre bizneseve që i krijuan këta mostra, për të pamundësuar gjëra të tilla, ndër të tjera u krijuan dhe autoritetet e konkurrencës hershëm, pra po flas 10-10 vite më përpara. Ne jemi një institucion relativisht i ri në rrugtimin ton drejt BE-s, që është familja jonë natyrore, më sa duket historitori shqiptar vendosi të bënte edhe një tik aty tek ajo kutia, po kemi edhe ne një autoritet konkurrence. Dhe kështu lindi ky autoritet konkurrence, fillimisht me fare pak me as në 15 punonjës, dhe në disa ambiente, ne vazhdojmë të jemi në ato ambiente, sot kemi rreth 40 punonjës, por me mangësit përkatëse dhe le të shpresojmë që në rrugtimin ton drejt BE-s do të forcohemi edhe ne. Po, ti përshtateni dhe nevojave të kohës. I duhemi tregjeve shqiptare, i duhemi konsumatorit shqiptar.
Ju uroj suksesën punën tuaj, zoti Biba, dhe shpresoj që të kemi më pak gjoba që nuk kupton më pak shkelje nga ana e bizneseve. Gjobat nuk janë qëllimi ynë në vetvete. Duam ta identifikojmë si një institucion që kemi dëshirë të vendosim gjoba. Nuk kemi armiq të biznesit. Po spati shkelje sa ata janë armiq të vetes dhe të tregjeve, atëherë do të na shkojnë. Faleminderit shumë që zgjodhët dhe skanin për të përcjellë këtë mesazh. Ishte kënaqësi.